shëndet lie, një mbëlsirë dhe kjo tradicionale. Kjo ishte arsyeja që ne donim që juve t'i keni të thjella në rezultatin e pjekjes. Shëndet lie, se nga ka marrë të emër. Çfarë themi? Shëndet si bie. Shëndet në ije sikur nuk ka. Por çfarë? Shëndet lie me mjalt, me sheqer, me ara, me kakao. Tani e kuptova që un kakao nuk e kam vënë. Tani e mirë, do t'i shohim produktet fillimisht të përmbledhura dhe çfarë ju duhet të zonjave për të përgatitur shëndet lien tradicionale apo jo? Do bësh një ndryrim moderim të recetës? Absolutisht. Asgjë nuk do bëj. Mirë, i sjellim produktet atëherë, i kemi në banafun ton. Kemi edhe një tjetër recetë të tretë për ta përgatitur. Kemi përfunduar byrekun, tani kalojmë tek ëmbëlsira. Kemi sheqerin, vezët, mjaltin, miellin. Po, megjithatë po e lexoj me gramaturë se më ndihmon regjia në ekran. Shëndet lie, 3 kokra vezë, 150 g sheqer, 150 g gjalp, 2 lugë gjelle mjalt, 1 lugë gjelle kakao, 7 g fryrës, 1 lugë kafeje sot buke, 100 g arra. Për sherbetin ju duhet 1 litër ujë, 800 g sheqer dhe një fetës limon. Kaq. Nisi me përgatitjen e shëndet lie, sollëm edhe kakao. Atëre gjalpi, sa më duhet gjalpi mua? Normalisht që... Po, e marim edhe një kubik tjetër gjalpi, se e përdorëm edhe për byrekun, se në një guzhin jemi, në një tryez, në një banak, produktet janë për njëra tjetërën për çdo recet, pra lexuam produktet, tani le të marim dhe një tas që të fillojmë. Sot kemi pun me vezët beata, faqerkuqe dhe plot shëndet, të cilat në ndihmojnë dhe në japin një tjetër shije gatimeve tona. Dhe jo vetëm, ne marim prej tyre të gjitha vlerat shëndetësore që një kokër vezë na ofron, nda që më tepër për fëmijët që është shumë e rëndësishme për ta nisur ditën me një kokër vezë, për të marrë proteinat, vitaminat, omega 3, gjithçka që ka një kokër vezë. Më pyesni mua, nutrientët. Unë punoj me më të mirët. Po, ashtu është. Disi sa themon. Me gjithë flitet. Disi sa themon, me më të mirët punoj. Tani, pra këtu ka vendosur gjalpin. Nuk e di pse më bërka që ndihesh me së kuptoj. Ua, nuk e di. Si fundjavë, mba se këtë një plan të bukur në fundjavë. Po, s'ndi. Ja, pra unë këtu do të rezë gjalpin, normalisht do të rezë gjalpin. Do kemë, kam sheqerin, ja, se mere mu të rezë gjalpin. Që unë, normalisht, i fyej, Niki të lutem pak, vetëm pak s'postohu, që ne mos kemi... Si se kupto, nuk po pëlqejnë shumë rikë, jam brapsh, të qëndrorë. E di po. Edhe, ja, thyrja e vezve. Normalisht që mua më duhet edhe gjalpi, pra gjalpi dhe sheqeri. Dhe një pasrim të vëndit këtu, do të kërkojmë... Do shkri mire mirë gjalpi tani. Pra, janë disa receta faktikisht që kërkojmë edhe kohën e duhur të pregatitjes. Pra, një recet me ara, dhe themi që arat kanë një ndyrnat e mira. Kanë një ndyrnat e mira. Pangopura. Mund të marrë një këtë lutem edhe një... Tas. Një tas të madhë. Dhe që farë? Më shumë i maskë? Qelqi. Pra, në momentin që ne vërtet nga është tretur, nga është tretur gjalpi, unë do të shtoj këtu vezët. Rahjen e vezëve. Ani ndjesë për turma. Në të zhurë më në vetë, po shparë. Po përqenë të jetë qëtë, sukse këtë që të rëdojnë atë pasërtim. Dhe këtë pasërtim, dhe saj kristal është normalisht fino, në së njëri në duhur. Për shdo si përfajqe në fakt. Në nderonë për shdo e në guzhine, për shdo si përfajqe guzhine, edhe për të kujdesur edhe për sojnë të sa. Ja, prakë. Do të shtoj. Një masë sheqeri. Një pjesë të sheqeri. Një pjesë sheqeri, 150 gram. Kaq. Shumë e duhur. Tani, sheqeri si kur e pjek vezën, thot populli. Kur bashkohet me njëra tjetërën. Dhe shpar. Jep të kremozitetin, e ndihmon për... Për të pikur dhe për të mos u lëshuar, të funksion. Kërkuat e volumit e veza, absolutisht fare. Thjesht shpërbërja dhe tretja e sheqerit e gveza. Ja që e kaloj. Këtë qëfarë.
Normalisht më pëlqen që të marr pak. Ja, e bëj pak më të imët. Po. E kemi thënë gjithmonë që është për për aerosjen. Për aerosjen, për që më imët dhe mos po krizohet gjatë kohës që të razohet. Edhe një shpatull të lutem Miki. Shpatull lug, nuk ka rëndësi, absolutisht fare, neve nuk na pengon ajo gjë. Nuk do të rrash më me raksin elektrike tani, do vazhdosh me shpatullën. Ja. Të këtu unë do ta mbaj këtu që të kem edhe vendin tim. Pastër. Ja. E bëjmë në lëvizje. Pra kemi rallë vezët, kemi shtuar në të pak sheqer, një pjesë të sasisë në total, dhe mielli. Kam. Shtuam edhe sodën. Për të ishte të gjitha bashkë, si kurse dhe... Ja. Po. I trazojmë. Trazimi do të bëj të mundur që të formohet një masë homogjene dhe të marrë ato formën që do të ketë shëndetëria. Avash, avash, normalisht gjithçka do durim. Po, marrim edhe një tavë të vogël për sasinë e produkteve që kemi. Po, nëse ne tek shërbeti çfarë na duhet? Te shërbeti ne na duhet 1 litër ujë, gjë që do ta bëj pak më vonë. Po. 1 litër ujë dhe çfarë? Dhe 800 gram sheqer që un kam këtu. Pra kisha vendosur 950 gram, 150 gram kam shtuar brënda për të krijuar masën e brunit. Do të shtoj. Kakaon. Kakaon. Kakaon shumë shumë mirë mund të ashtoni edhe ju, si që bën me mjelin, por që nuk është se. Pra mund të sitet në të njëtën kohë, për të mos kokrizuar. Pra, në kohë të shpejt, në kohë të shpejt, shiko se si krijohet, e ke vënë re kur ne bëjmë brumin e petullave ose të bukës që e lëm të vi, këtë masë kemi krijuar tani. Pra, gjithmonë e lëvizje, lartë poshtë të shpatullës, ose të lugës, ose të lugës, ja, normalisht, unë nuk i kam shtuar vanilje. Po i ngjesh, thjesht po kujdese që të ketë edhe volumin. Ti do marrë volum, do marrë goxha volum. Ja që. Do të shtoj këtë me dharrat. Dharra, dharra, blëzë të gjithë, sa më të thërmuara. Normalisht, edhe mjaltin. Çfarë është tek shërbeti? Tek shërbeti ta do këtu që mos bëj pis. Mund të shtojmë një fetë limoni. Nëse është për limon toz, ne themi limon toz. Nëse themi limon, është limon. Vazhdimisht më kujtohet që zonjës tek Rçeli Shalqeti kam thënë limon dhe jo limon toz. Pra, shumë produkte dhe shumë gatime tradicionale, nëse keni vënë re që është limon tozi ka qenë për çfarë arsye? Për arsye sepse vetëm limon tozi gjendej. Pra ndaj, nëse unë them për shumë limon, nuk është sepse dua unë them limon dhe kam limonin. Absolutisht jo. Limon tosi. Është si puna që s'ka ekzistuar dikur limoni i jeshil, lajm. Lajm. Dhe sot vendoset. Pra ja në detoksat me mirat mira dhe është lajmi. Për çfarë? Sepse ka aciditetin e ka më të përqëndruar. Ja, plus teksa... Ka dhe aromën më të mirë. Pa tjetër, pa tjetër. Unë çfarë bëj? Gjethet e limonit, normalisht që unë i vendos në kanën me ujë. E kam pemën e limonit. Normalisht, gjethet e ullirit i vendos në gatim. Pra, kur bëja të buqetën e vogël që të zjej, rozmarinën dhe erzat e tjera dhe bimët aromatike, normalisht vendos edhe ullirin, gjethen e ullirit. Asgjë nuk shkëndë, ma ti po lezoja dhe për bishtat e karotës, që ne i presim dhe i hedhim, me ato, absolutisht mund të bërë dhe receta fantastike. Një prej tyre ishte një salcë. Salcë me bishtat e karotave. A ja, që unë këto nuk e kam dëgjuar. Së kam dëgjuar. Pra, shiko? Tek fruta perimet,
të t'i shohim me një tjetër sy, ne arritëm në këtë lëkura, që të farrat shpesh janë të domosdoshme dhe farrat. Ne arritëm në këtë mas, u bë gati, normalisht edhe them tek tava, tek tava ta vendos në një tepsi të vogël, biles tek ato qelë që diku ku të vogël mund të mendosh, këtë duash ti. Këtë duash ti. Më mirë që të duket. Po. Se ka dhe këtë ngjyrën e, biles e kemi të nxehtë këtë dyrekun. Çfarë do them? Këtu, këtu ne nuk na intereson, nuk na intereson që të vendosim asgjë, sepse në ëmbëlsirat që kalon shërbetin e nuk mund të vendosim letër pjekje. E kuptova. Pra këtë e kemi... Të kemi pa letër pjekje dhe pa i ndyrë sepse e ka gjalpin vetë brënda por, brumi i shëndetlije. Si them unë gjithmonë, ne po të duam, për t'i dhënë atë delikatesën, sepse e pash që i vendosa më tepër, çfarë? Ja, nuk ka nevojë fare për... Ja, op, me një lëvizje të dorës, e kemi arritur funksionin e fuqës. Ja. Se nuk më duhet thjesht me lug, e kaloj në çdo ce. Pa. Dhe ja, ku e ka arritur. Kjo është jo vetëm për të mos u ngjitur, por edhe për të marrë sasinë e durë të yndyrës dhe të aromës. Ta kaloj. Niki të lutem mbaj pak shumë. Unë mbaj dhe me spatullën e lëshojmë poshtë. Edhe kjo masë do shumë fishohet. Ta punoj pak të këtu. Ja. Pra, në momentin që ne nuk i kemi kapur mirë ansore, çfarë bëjmë me shpatull, i lëvizim edhe kapim edhe pjesët e tjera. Kjo e di si është ky kremi që ta provosh të tundosh, po, ta provosh çik shon, po, siç ama dhe për kalori është bëm fare. Mirë, është dihet shëndetlie, lie shëndeti këtë këtu. Dhe krijoha ato i fantazinë e shijes shumë. Dhe çfarë? Të lutem i ke një të verdh veze, ka... mua më duhet një verdh veze. Duhet një verdh veze për ta lyer në patjetër, më duhet një verdh veze. Të të bardhën, po ta japim. Patjetër, vazhdosh maskat e tua me dhe të bardhën e vezës. Atë e kemi thënë tashti, atë e kemi thënë. Edhe një tas, do ta nivelojmë pak tani. Tasin e ke këtu një sekondë edhe unë do marr. Tamam, gjërat e duhura të mia. Duhet edhe një tas i vogël për andarjen. Patjetër, ja shkova dhe unë të ja diçka, ja. Urdhëra, ja. E hedhim këtu. Pra, bëjmë të nivelimin. Me lukë. Të verdhën e vezës e rahim. Sekond. Kemi atë furçën tjetër aty për ta lyer. Okej. Pra e përgatitëm edhe shëndetlinë, më pas do të merremi edhe me sherbetin. Ka që duan ta bëjnë me të bardhën e vezës, ka që duan ta bëjnë me të verdhën e vezës. E themi, çdo fshat e ka nga një zanat, shumë mirë e bëre, po shumë mirë e bëre. Për parë se pra të punës, nuk është për të kombinuar me veshjen. Nga duart po, dhe i fshifani. Po, ta të gjë është për parë si ja. Tani kjo e verdhë e vezë do t'jap dhe të ngjyrën dhe t'a mbaj dhe të butë, apo pa, jo? Pa, pjesën e brëndë. Pra, të, ka që bëjnë me të bardhën, ka që bëjnë me të verdhën e vezës. Vetëm me të verdhën. Përse e sqaroj këtë gjë? E sqaroj këtë gjë sepse ambisat të krahinave të ndryshme kanë mënyrën e tyre. Kanë mënyrën e tyre, gjë që kush të doj është e ftuar të na japi mënyrat se si mund të bëjnë shëndetlije, po unë mendoj se një mënyrë është e shëndetlisë. Çfarë bëjmë me një pirun? Çfarë bëjmë ndryshe ambisat? Po ja ti pyesim ja nëse janë aty përpara duke na ndjekur. Me një pirun. Rigjë na ndihmoni me numrin e telefonit. Ja këtu këtu. Ah, do të bëjmë dhe këto ndarjet kështu tani të shëndetlijes, ë? Okej. Okay. Shumë bukur, merr dhe një pamje më estetike, por këto ndarjet Albana nuk i bëri kot, i bëri që edhe sherbeti të depërtoj në brëndësi. Më pas, po, më pas ne do ta i thërmojmë dhe i shtojmë edhe arrat në fund. Shumë pak, normalisht, unë do hedhë dhe bazë të sasisë që kemi përgatitur.
Vlera ose gramaturat e produkteve që ne lexojmë sigurisht ndryshojnë në varësi të anëtarëve të familjes që ju keni, mund t'i shtoni, mund t'i paksoni sipas sasisë dhe gatimit që do të realizoni. Aq më tepër tani në fundjavë dhe për festën ju duhen gatime patjetër, pak më tepër në tryezën tuaj. E ta teprojmë pse jo. Që arat. Falerojmë. Ti fus në sherbet arat. Ti futesh në sherbet, ku zihen sherbeti? Di çfarë? Zbuten dhe nuk janë kaq të forta. Zbuten. Shumë shumë mirë. Nëse ju keni, do unë do ta bëj këtë veprim. Në lëngun që un kam tek reçeli, do marr një garuzhë nga kjo. Nga kjo sherbet. Do marrsh nga sherbeti i glukos. Jep një aromë shumë të veçantë. Këto janë ndërhyrjet e mia, pra. Deri këtu un jam në rregull sipas Albanës dhe sipas shijes që vërtet un ju garantoj, mund të merrni pak nga lëngu. Nga shërbeti, nga shërupi, dhe ka një shije super. Pse? Sepse është barbaroza. Jep atë shije në veçantë. Pra nuk shëm vanilje, nuk shëm karajfil, nuk shëm asgjë. Pra, nëse ne dua, me mjetet rrethanore dhe shatë thosha këtu, me çfarë ne kemi dhe çfarë na gjendet në tryezë, ne shumë mirë mund të gatuajmë. Një thonë të jemi pak më kreative, ke fjallë në guzhin. Pa tjetër, kreativ të jemi, pa tjetër. Që asë gjithë mos në shkoj dom. Në regull pra, po e vendosim shëndetlien për të pjekur, në duhet të përgatisim më pas shërbetin. Ja, po shëndetlia, shpjekur, është fryrë, ka marrë ngjyrë të bukur, ka aromë të këndshme, këtë nuk mund të ndjeni, por ne që jemi këtu e kuptojmë, ju e shihni me sy dhe besoj se është një nga recetat që çdo anvis e ka përgatitur të paktën një herë në familjen e saj. Marim një thik tani për ta prerë, okay, ja marim pa tjetër. Dhe unë bëj largimin e gjërave që të kemi mundësinë. Në që mënyrë do ta presim? Si të duash ti, preje në rombe, preje... Atere, kërkon të fjatë më mirë. Që është e vogël. Të thikën e vogël, ja, të thikën e thikën e vogël. Por çfarë thuhat, e di çfarë thuhat në kuzhin? Pra asë njerë nuk ta japë thikën e dorë, do ta lëkë dhe ti e merë. Kjo është ligjë kuzhinës. Thonë që zihemi. E lëmë bitrues dhe e marim. Ndrejmë thikër në posu. Tani, unë nuk kam prerë do një shëndetlije, si duhet ta presim? Në rombe prite, prite në rombe në 4 orë, si të duha shi pa kërën si ka. Një prerje këshu. Par duhet, normalisht që të jetë e prerë. Para pra ki shofim që është pjekur një herë. Dhe e shikon se si është në gjanë me suflene. Po, edhe shumë e butë me një herë pjetë. Unë qëfar bëra, unë bëra këtë gjë që nuk hova arat. Po janë që arat të jetë, tani s'ka problem sepse zbutët edhe tani. Po se ne e thamë që do t'i hedhim. Sepse unë i kam kaluar në blender, dhe normalisht kur unë i kam kaluar në blender, masa është e coptuar shumë, pa problem një kështë. Një afton bëmë një ndarje të... Dhe ja që unë këtu e kam equr nga nxehtësia dhe çfarë. Pra ja, kjo masë duhet. Kjo masë që ne kemi këtu. Në regull, atër, presim që të ftohet dhe jashtojmë shërbetin, presim pak minuta. Atër, ne mund shumë mirë, mund të... Servirim ndërko recetën. Servirim. Po ju sjellim ndër mend, po ju kujtojmë, sepse ju i dini përbërësit, po ja ri kujtojmë për anvisat që se kanë gatuar kohët e fundit shëndetlien, 3 kokra vezë, 150 gram sheqer, 150 gram gjalpë, 2 lugë gjelle mjaltë, një lukë gjele kakao, 7 gram fryrës, një lukë kafeje sot buke, 100 gram arra. Për shërbetin, ju duhet 1 litër ujë, 800 gram sheqer, një fetë limon. Kjo është shëndetlia. E poqëm, përgatitëm edhe shërbetin, dhe po presim që të ftohet o një rallë tjetra për t'ja shtuar dhe për ta lënë të ftohet edhe sigurisht për ta shijuar.